Apo jo kështu. Që të dalë gjashtë sa më pastër. Le, le, le. Okej. Ma vej mbylle, mbylle. Kjo nuk është mirë dhe për kollaren se pastaj do të pse se fut Futën nga poshtë. Pse se fut shulen? Ha se ta bëj se edhe kollarja dhe mikrofoni dhe të gjitha pastaj bëhet i lëmsh aty. E varëse e ke Po pra varëse kollarja. Hajde. Mbërtheje, se nuk e shoh. Ja. Hajde. Ecim, Gino. Lutem pak qetësi se kemi batut. Pa, se kemi batut. Kush ishte batuta? Batuta ishte, shiko ato gocat bukur se kam me ne. Ikim. Bëjmë një xhiro? Po. Vetëm një sekond se më ka ik dielli. Ne po na ik zari dhe s'po themi E gjë. kom në hije. Si i kanë flokët? E duket unë asa këtu? Një sekond. Okej. Ose po më i duket. Sa është? Afroni dhe pak më shumë ju lutem. Jo, afroni bashk. Afroni bashk. Aty, që të kem brenda. Je shumë bukur zemra ime. Je shumë bukur. Jepi. Gati? E di që është hera e parë ke emocione. Po shumë, jeni gati? Jemi? Një sekond. Do bëjmë një gëzuar, e nisim me gëzuar, Po, në aksion. 1 2 3. O Liro, shiko ato gocat. Duket se e kanë me ne. Ikim. Bëjmë një xhiro. Sekond. Okej, ken. Jemi. Ta bëjmë dhe i dubël ta kesh. Edhe i dubël. Jepi delete kësaj, qofse s'pëlqen. Ja, do. Se S'ja jep dot. Po del Qa të del? Ka ndonjë papastërti? Më thuj, trim para, mrapa, kjo më deli del kjo gjoja. Hajde më kënej. Shtrëngohemi ne më kënej. Rri këtu, rri këtu, rri këtu, mirë. Ishe kë. Ishe në kë. Ishe në kët. Hajde, Shtyu Liro pak më hajde, hyp, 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 Liro, hyp, hyp, Liro këtu. Po do më dali kjo këtu. Apo hyp edhe çik më, e isi çik më. Do të se do të kap. Sa Po bukur. tash ti, Jam Një sekond. Jam mirë. Aty e fiks Këtu je. me mirë. Një sekond. Qa po ka busti? Po, këtu nga. Okej, këtu do të kap. fantastike. Apo më shumë. Jemi. hajde. Sekonda. E ke pa atë që është i tavolinë, Jemi janë në gati? plazhe dhe ai e ma kështu, Gati, gati. kalon njëna Do, sa i më vjen afër ajo, apo jemi up, mirë? lëshohet. Ju ashtu, I bi një çik më tavolinës. afër njëri tjetrin pak fare. Hajde ti nga mu se po rash do jem Po. me i kom po me i kom Po. jo. Sa që kam. Tani. 1 2 3 rek. Gëzuar. Gëzuar. O Liro. Shikoj çik ato gocat. E kanë me ne më duket. Sa u zgjat. Ishte batuta i gjatë. Ishte i Do qetë. t'i bi më shkurt. Hajde. Deri më shkurt. Jemi, jemi. Prit, prit. Po aty jemi, bëja Aty, aty. bëja vetëm Vetëm kështu. kështu. Çak. Më doli ky ti. Shumë mirë, shumë mirë. Hajde. Sekond se më doli dielli. Se do unë u ktheva sa po dhe Pa thënë, unë do kthehem kur e shikoj çik aty të Po, kthehem. po. Më doli dhe mu blof tani. S'ka problem. Tani thash lem Jemi? fare. Sekond. 1 2 3. Ja gëzuar. Gëzuar. O Liro, shiko ato gocat. Duket se kanë me ne. Ose kthe kokën ashtu ma borë se na shohin. Bëjmë një xhiro? Ikim. Ecim. Iku, Ishte. Hajt. iku. Iku. Hajde, sonçe. Po vjen. Prit është banjë. Ah, okay. Futu në hije. Futu një 2 minuta në hije, futu dhe ti Sorgin. Bëj një I shef ti pushim këto? dy minuta. Jo, s'e shoh dot. A si shef Janë dot? ti Me monitorin aty në kamerë. Shiko, shiko. E tash. E Qa shohim janë të i dot. pa atë, qa janë të bo neve që të kenë... Se janë rrezik i presim ato në E me kanë time transportuese. ama. Po mirë ti. i Do të kapësh një detaj të gotës ndërkohë. Jo, ma nuk ka Apo nevojë. s'ka nevojë. S'ka nevojë. Pastaj ti ka Pastaj i kapim kapim atje. Okej. Detaji Thjesht i ishte. punave, nuk do i Që mos kapim. kthehemi prapë më mbrapsht. Ose Kam orgen. gjitha këtu, ha do me një. Vaj, se ke shumë të ngjyrë, bine i qofte në gjë një përcjell. Ose orgen, detajet e çunave të qafa lirit. Pastaj se i ka liri ato, se pastaj do i kalojmë. Okej. A do të bëjmë vonë? Detajet do t'i kapi kur kyt ma vari. Ah, Do t'i kapi Okej, okej, detajet. okej. Okej. Nëse duken, Ty duken të se mungon gotë te kjo. kape. Okej. pastaj Mavari Okej, dhe në rregull. Po dhe dorën me gotë, me verë, se i ka të i ka dyja bashkë Kam të kollaj. treja, po pra ja bëra gëzuar. kështu E që ke i ka ato? kap, I ka Ja kap. kap Ato të atje, gëzuar. ja kap atje kur bëj muhabet me juve. Edhe këtu i ka kap. Edhe varsen e ka kap, tre e ka kap. Do ja kapi atje kur ju t'i thoni batutën sa simpatik që në këti djali, tak, Ua. futet detaj. Po jemi të zënë. Mrapa është jam të shit kështu gjona më flas, por nuk flas. Ose orgen, ti mund ta kthesh atë që ta shohim? Ecim, Po thash pra që... Jo. Hajde, ku jena? U ecim, jemi. ecim. Gati. Erdhën çunat. Ço Klevis. U mora të një, se ishte edhe ajo, gëmërdare, po flas. Tani. Po. Hajde ta ta kryejmë shpejt e shpejt edhe këtë se jemi shumë mirë. Jemi shumë shkurt, jemi perfekt. Gini, Ne vim. Po. lëre veglën aty dhe hajde të shpjegoj mizansenën. Lëre, lëre. Bëjmë më Tani, gota se harxojmë kohë. Po, po. Thjesht Jemi unë me bëj- gota, Po. bëjmë gëzuar. Po. Ti ku e Atëherë. ke gotën? Një sekond, sa ti shpjegoj Ginit mizansenën, pastaj pastaj e marrim gotën. Si e kisha unë batutën? Shumë vapë, more. Unë i them i lirit. Gin. Është Ka prap, shumë interesant, është prap apo jo, një plan. Se unë jam Dhe unë dhe Liri futemi në kuadër. I pari futem unë. Ky vjen këtu. E dush? Direkt. Dhe unë jam këtu. Dalin Në qoftë se unë do jem këtu, në planin këtyne ti bje, Japim dorën. do më presësh me këmbë. Ama është plan me ajër lart, sepse do futemi ne, ne jena në kom. Edhe ato do çojnë kom se do fillojnë muhabetin. Shof do. Dëgjoj, Po me dalë më atje, fal, me më zoom. fal. Romir, më fal. Po sikur të kalojmë dhe nga mbrapa, ti kalon nga mbrapa, unë ndaloj këtu. Jo, vetëm e bon nga, vetëm e kam nga larg. Do e kam nga larg. Po dalin gjithë këto Australia. Jo, s'ka se deri në 60, 60 e afro. Me zoom in punon dot nga krahu tjetër i pishinës. Atëherë, po të shpjegoj edhe një mizansen. Plani plani gjen tre gocat. Në sekond futemi në kuadër unë dhe Liri. Unë futem para dhe dhe zej pozicion këtu. Liri vjen mbrapa dhe ndalon aty. Në momentin që zejmë pozicion ne, Si jeni? çohen gocat dhe fillojnë muhabetin, çohet dhe Klevisa, unë tentoj të bëj muhabet me të, ajo më kthen kurrizin. Unë Gjithë fut, kanë mendjen të liri. unë futem pak dhe ju hedh verë dhe tentoj të bëj muhabet, pa më ndjek. Po, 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 Gjim. ndjek, po thjesht do të shoh kënd që mos të kap me kurriz. S'ka që do, do të ruj unë, do të tregoj unë, nuk do të tregoj kurriz, do, do ta bëj unë, me, do punoj me dorën tjetër, nuk ka rëndësi. Vetëm kaq. Hajde ti bëjmë copa. Dhe, që ta mbyllim planin, do ketë edhe një moment që unë e tërheq Lirin them, a vjen një sekond? Po do dëgjohet. Dhe unë tërheq Lirin dhe dalim nga kuadri dhe mbeten tre gocat. Që nuk nga ulur si do çopemi neve. E, se- Kur se- ne neve jemi duke diskutuar me njëra Po pra, tjetrën. O do jemi në këmbë që në fillim. Jo, Jo. jo, ne çohemi për t'i U- u- dhënë dorën dëgjoj. lirit se na pëlqeu liri. Po, Atë. Atë. Pra, Atë. ta bëjmë ne komplimentin e parë, goca jeni Atëherë një shumë sekond kinge. Lir, Lir, më fal, më fal që ndërpres. Atëherë do bëjmë, do dalim ke varianti që propozoi Liri. Shkëlqeni shumë, shkëlqeni A, shumë. sa shkëlqeni mi. Shkëlqeni Okej. shumë dhe prandaj Më falni po ju Një shkëlqeni sekond, shumë. një sekond. Kaq, Një sekond. Më falni po ju që t'jetë edhe delikate. Po, Okej. Mos jetë. Dhe ju mund të mos çoheni me variantin që Është më mirë çohemi se ne me këto sy kështu nga Më lërë ta mbaroj, po. Am, am, më lërë ta mbaroj. Ju mund mos çoheni, dëgjojeni pastaj nëse s'ju pëlqen kthehemi aty ku ishim. Ju mund mos çoheni me variantin që kështu siç jeni 300 pak të gjitha, am blok dhe ne vim nga mbrapa. Okej. Dhe Liri mas meje, mas e unë të hik atje, Liri pozicionohet këtu dhe thotë vajza shkëlqeni juve shumë shkëlqeni. Sa shumë shkëlqeni sonte. Dhe gjithçka mund të bëhet juve ulur dhe Liri në këmbë. Nuk ka asnjë problem. Edhe ulur nuk Vetëm del se keq. dalin të kështu jemi, me kokën dalim kështu, keq dalin me në- kokën Po, të pa. Në kamera. mos Atëherë, është më mirë juve kemi një Këto e kanë më nivel. natyrale. Atëherë juve këtu ku jeni çoheni dhe bëjeni të tre, japim të dorën. bëjeni të tre një nivel. Jo, dora është këtej zemër. Ku- ku Të erdhi këtu Liri. Po këtu i lek- kthejmë më kurrizin lek të kamerës. Jo, nuk e.